Këtë është unë prive do të mund të shenë. Kush është Merita e qa me bo? Jam hopa për me bo profesion. Pse nuk s'jelë shpesh klipe gjyste volaj? Jemi largu pak nga për mëndimit e këqia. Për herë të parë, pyetjeve provokative i përgjigjet Don Gjoni. E falenderoj zotin e ma për gjithë shka që më ka onë. A ka të dashur mozik? Protagonistët e prive tëk, Ljapi dhe Qëndresa. Arbër Bytyqi, jeshta fluskës së grimerit. Jam kund vetëm për gjaks. To e shumë lajmet të tjera të shtunën në ora 19:00. Prive, emision me Liberta Spahiot.